Unë besoj fort dhe nuk ka top që ma luan të mendim, sepse e shof dhe e përjetoj çdo ditë edhe në punën e përditshme, që sistemi i sotën i drejtësisë penale është më i keqi që kemi pas në të gjitha kohërat. Kur them sistemi, kam parasysh e gjithë ngrehina e sistemit, nga ligjet e shkruara edhe deri tek sjellja e institucioneve brenda sistemit. Është një sistem i ndërtuar mbi një fabul. Ndëshkim. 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 Burg. Qën. Bjeri. Bum. Të. Fjallët egra. Gjithë të smer. Betej. Këtu më njënë si violinist. E kupton? Êshtë gjak. Këtu më që më njënë. Në gjithë turmen. Êshtë dhe këtu janë të gjithë në një skalion. Si politika pozit, ashtu dhe turma. Sistemi është ndërtuar për të ndëshkuar. Jo për të dhënë drejtësi, po për të ndëshkuar. Dhe në qofë se këtë gjëna e ka sjellë dhe Amerika, ndjell vaf dhe Amerika. Dakord? Kjo është e vërteta e thënë thjesht. Në kulturën e ndëshkimit tani, se këtu çështja është kush e kontrollon. Sigurisht që e kontrollon mjedisi politik që e ka bërë këtë gjë. Më së shumti sigurisht qeveria është më e fortë se sa ana tjetër. Me të bëj keq është shumë kollaj. Pra në qofë se kryeministri thotë që unë duhet të fusë në burg dhe ti hynë dhe në burg, të ka bo keqë. Çështja është të ka thënë të të nxjerr nga burgu e të ka nxjerr. Deri më sot, nuk në është vërtetuar kjo gjë. Sepse nuk e kemi dëgjuar këtë dashtë nxjerr dikë nga burgu. Por ata që ka dashtë në të fusin, ka dobro. Në fusin e vëtë njëtë në gjë. Fusin në burg e rionin, fusin në burg të tjetërin, pëse se fusin e të na fusin vetëm ne. Pra është një garë kush me a fut kujtë. Mrena Partisë Socialiste. Paguan para, se kanë radhën para tani. Kush paguan para? Njëri tjetrit më mja fut njëri tjetrit. Është të tmeshme më kujet, situata ku jetojmë. Është banale, po është të tmeshme. Sepse ka hy në gjak, në gen. U shqetë sot në gjdo kafene, bën gjyqet, dhe më dhëndë, me ndërte të me ndërof shaspakun, se ti bën gjyqet në kafe sot. Dakord? Është klima e tilë. Shifini ligjet e shkryuara. Jakobinët kanë qenë me regullë, më. Janë kaotike. Qa thot në një parë, së thot në një dytë. Tre paragrafe menat në jetit në në thonë gjërat ndryshme. Hata. Kush i ka shkruar? Këto më këte i kanë shkruar. Politika. Vajnë të të do me thënë, bile dhe me financimin Amerikan. Bile dhe me këtë financimin Amerikan, sa e kam qef shumë të. Soros. Se dhjefësha atë financimin. Dakord? Manja. Po, pa tjetër. Po, më dëmëton mua kjo, më. Qa është ke histori, më pas kanë financuat, e ti marrin mraqë, më. Jepën, qa kanë dhënë, kokën në kokër, i këtët qërohën, qa është ke mua betë, më. Qo se kje që, orë, Amerikën, këta që këta, se këta i thonë e kanë aleatës, unë se kam. Këta aleatët, a e ke aleatët për gjukatës? Amerikë, aleatë. Të gjithë shqiptarët e kanë aleatë. Në gjukatë, në regullë. Atërë, do jeshtë dakord me mua, bra. Po, aleatë e kam. Sepse, kjo nuk është drejtësi. Dhe duha ta kemë gjithmonë. Kjo nuk është drejtësi, kjo është ndëshkim. Bjeri, futja, qitja, burë. Në 100% është, po thuaj se në 100% është kërkesa, është pranojë shmëria, e gjdo dhe kërkesa që bënë prokurori sot në gjyka. Kjo nuk do kërkun, asë ti sistem drejtësie. Kjo do thot që s'ka anë tjetër fare, kjo do thot që s'ka gjykat fare. Nuk ka gjykim. Jo, disa raste gjykoja i ka këthyër, mra. Asë gjëma s'ka këthyër. Ka këthyër, ka. 0,24% është. Kanë këthyër, po. Do shtë si janë bërë publike, po ka këthyër. Jo, 0,24%. 0,24%. Me statistik. Në qështë penale, gjykata e lartë e ka raportin 70%. Tani. Miratojnë kërkesat e prokurorit, 30%. Po pra, tani, po pra, dhe jemi aty u kemi gjendë... Êshtë e frikshme kështë. Jemi të rani qele praktikisht. Tani, gjithë historie është kjo. Gjithë historie është kjo. Në qofë se duham gjykojmë një sistem, duhet a marim ashtu si qështë. Sistemi nuk bëhet më i mirë për demokratët në qofë se hynë burgerën Veliaj dhe për socialistën në qofë se hynë burgë Sali Berisha. Sistemi është kyqë është. Dhe është i pa drejtë për cilin dhe që zbatovat. Këtu bje dhe akord me Lenci. Në punit statistikë, pra. Këtu mund tjenë të bje dhe akord me Lenci. Nuk që nuk janë vetëm politikanët, po është në tërsi sistemi t'ilë, që po të t'futën, po t'futën në fokus, e keni venërje që ka kalzus popullor. Ka ca kalzus popullor që din qdo gjema me detaj, din fatura, din... Këtë në një qudichme.
këtë anonim, e kupton? Që vendosen... Mirë, ma një tani, edhe ne nuk kemi pasur politikan finlandez tani, e kupton? Në një skrutinitet... Dhe po i bihem qaf tani, shumë vërtet, është? Po, e pra tani qaf. Por ama, nuk është gjeja bardhezi. Nuk jemi të gjykimi i të drejtës, jemi të ndëshkimi për shkak politikës. Jam dakord me jo, se çtu po ta marrësh gjën, po të kalosh nga ekstremi në ekstrem, duket sikur ne kemi pas finlandez, që di vetë fund. Arsye timi në këtë kuptim, nëse bëjmë një bilanc tani ndërmjet të ndëshkuarve, kush është i ndëshkuari më i madh? Padyshim që nuk i vendot në një valencë Ilir Beqen me Sali Berisha, nuk e vendot në Iber. Patjetër që jo. Më i ndëshkuari është Mahallexhiu, më nevojtari. Po Berisha me këtë va vjen në një valencë. Opozita është hallma, shikoni, si e dini, opozita është hallma. As kërkush nuk merret me thelbin e gjës. Doli për Gjimi, thotë, ke kërku 200.000 euro. As kush nuk mendon si financohen zgjedhjet në Shqipëri. Na dalin lekët, si e mendon lekët? Tani. Tjetrit i thon, tjetrit i thon 500.000 Harvardi thot 300, po kshu janë gjitha projektet. Me të huaj. Huaj i huaj merr më shumë se shqiptari. Nuk janë korrupsion, janë lek pune. Ktu shitet korrupsiona, para Beneti thot, hangri Beneti. Sepse sistemi duhet bëhë më i mirë nëse e ha Beneti. Dhe nëse e ha ky tjetri është i keq. Nuk shkon kë. Jemi të padrejtë në gjykim. Për mendimin tim, e vetmja gjë që nuk i shkon ti sistemi dhe e mbyll është duhet dalim nga kultura e ndëshkimit. Në qofë se dalim nga kjo kulturë dhe lëmë drejtësin të punoj, lëmë drejtësin të punoj, po jo, jo këshus, jo, me ligje të re, me ligje të regullta, me ligje proporcionale, po pa tjetër që po, me ligje të drejta. Ca si e vështirë duket kjo që thua ti manjan të ndodhë, të lëmë drejtësin të punoj, jemi, se tani kjo kultura e ndëshkimit... Aj që është majet kalit, do vazhdoj të rinë majet kalit, ti marri frytet, kësa gjë, kështë thjeshtë, kështë dukshme. Ela, unë mendoj dhe një flajë e mbylla për këtë. Unë mendoj që situata... Po, së dhe një mendim. Po, situata...